Ka në hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se besimtarët e madhrojnë Allahun xhallahu ala në momentin kur ata mbledhen në këso tubime dhe e përmendin atë dhe flasin për të dhe mundon të njohin atë, edhe këtë Allahu xhallahu ala e ka quajtur të Mjid, e ka quajtur njohje të emrit i El-Majid. Andaj e ka përmendur Allahu xhallahu xhelaluhu në hadithin, e ka përmendur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin ku e transmeton Ahmedi dhe Imam Buhariu dhe Tirmidhiu, në hadithi është pa dyshim i sakt, ku transmeton Ebu Hurajra radhiyallahu ta'ala anhu se i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Inna lillahi malaikatan yatufuna fi turuq. Allahu xhallahu ala ka malaike që ato tjetër punë nuk kanë përveç një punë. Çfarë është ajo punë? Ato sillen në rrugë. Yatufuna fi turuq. Sillen në rrugë ku banojnë njerëzit ato. Yaltamisuna ahla dhikr. I kërkojnë ata që përmendin Allahun azza wa jall. Ku janë këta njerëz? Apo shikoj kë sa ka dobi kjo ditë. Këta janë gjithkohë. Gjithë janë pak. Se ata me kon që shumë s'ka në mi lip. Ku të shkosh i gjonë? Jo këta du mi lip, jelë të misun. Jo të tonë kër mbledhen e përmendin Allahun xhallahu ala. Ka njerëz që mbledhen muslimanë ata apo përmendin një tjetrin që sjën aty. Tu bo gibet të përgoju. Apo këtu me lajket zvinë ato me lise, se vyni, s'jam të lyp ty. Jam të lyp do tjerë. Apo shpresoj që ti më nga ata që na lipin me lajket apo. Yaltamisun ahla dhikr. I kërkojnë fa idha wajadu qauman, si ka subhanallah, kur e gjojnë një grumbull njerëzish, janë të shpërndana, një me lajke lip atje, një me lajke lip atje, një lip atje, kur një me lajke i gjon këtë grup njerëzish që janë duke përmendë Allahun xhallahu ala, atëra tanadaw halummu ila hajatikum. Thrasin, o ju që një shpërndo, e janë se e gjetëm që ka jenë të lip, që tu ka kanë? Që ka me lajke të shpërndara duke kërku, vinë këtë vend të gjitha, nga se njona për tyne ose dy për tyne i kanë gjetë atë që janë duke kërku. E pastaj, kur të grumbullon, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fayahuffunahum bi ajnihatihim ila sama'i dunya. I mbulojnë me krahët e tyne një minja, dejnë që në dunjas. Që ka prej këti mejlisi, dejnë që në dunjas, nga madhrimi dhe respekti për këtë mejlis, me lajket heshtin, me krah, din qilë në dunjas. Sa du më respektu, me ndinjë i vetë në dërumë, subhanallah, që është me një ndajt të kësë natyra. Që me lajket e Allah të zvet i shtrin kraht. Dhe shtrija kraht me lajket është një lloj mëshire e Allah të zvet. Nëse të mbulon mëshira, respekti, qetësia, siguria. Dhe kjo nuk bëhet me një me lajket ose dy, parana pëllat, ila sama'i dunya, derin qilë në kësoj bote. E ku është qilë kësoj bote na nuk e dim. Kjo që ka na e shumë kaltër, kjo është qilë. Është dishme kjo punë. Allah lem ku përfundon qilë dunjas, që na nuk e shumë, deri na pikat i lartë, me lajket renditën prej mejlisit këtu ku jeti, deri në altë ato. Pastaj çfarë ndodh? Fayes'aluhum rabbuhum azza wa jalla. Dhe kur Allahu xhallahu ala shakët, i pyet Allahu xhallahu ala, a e din më së miri për çka këtë bëjnë? Por i pyet Allahu xhallahu ala, wa huwa a'lamu minhum. Ai është më i dishëm për ta. Dhe për këtë që pëndohë sa ta vetë. Ma yaqulu ibadi. Allahu thot, çfarë duke thënë robët e mi? Çfarë po thonë? Jo mbledh me një tubim, çfarë të thonë? Atëra thonë me lajket, yusabbihunak wa yukabbirunak wa yahmadunak wa yumajjidunak. Apo yumajjidunak. Çfarë bën ata? Ata o Zot yusabbihunak. Tasbih, kemi thënë çka është? Ta pastrosh Allahun nga çdo emet. Ata o Zot flasin keq për ty. Ata o Zot nuk janë duke menduar keq për ty. Andaj mejliset ku njerëz ankohen për sprovat, Allah çam ka gjetë mua, Allah dhe mua, apo këtu me lajket nuk mirë. Ase këtu nuk ka tasbih. Apo këtu s'ka tasbih. Se këtu s'po zvertë Allah nga kush ta ka thënë kësë Allah xhallahu, do se pas ka bënë ta ka thua, pas po thamë ne ti sot. E çish po thu pra? Apo ndaj mos ket mejliset tona ankesa për caktimin e Allah xhallahu ala. Mos ti ankohemi njëri tjetrin në tubimet tona, nga se hupim këtë privilegj.
mejlis do të më kon yusabbihunak. Që Allahu xhallahu e pastrojnë nga çdo emet, edhe gojarisht, apo me fjalët e tyre, por edhe me mendimin e tyre, por edhe me sjelljet e tyre, apo pastaj ju kebirunak. Çka janë të bëjë të ata mejlis? Të rregullat e nes muslimanëve, ju kebirunak. E tjetër çka janë duke bërë? O Zot, janë duke thonë se s'ka më i madh se ti. A veç me goja? Jo. Në qoftë se për shembull në tubimet tona përgojohet dikush, ose në tubimet tona bëhet mëkat i caktuar, ju mbledh njerëz dhe fshyrin haram në televizor, apo ju mbledh njerëz dhe po flasin keq. A është ky veprim i dikujt që thotë Allah është më i madh? Ja, me kon më i madh të zbon kështu. Me kon më i madh nuk sidhesh sot. Që nuk sidhesh sot. Ka se a din se po të shë? A din se po të ndëgjon po? E çysh për më i madh? Ai më i vogël me kon s'bën çështu. O dhe njerëz nga njëra, pi fëmijëve tyne që janë shumë të vogël, mshehen mos me i pa. E pse në të vogël? Veç mos me i pa. Nëse Allahu thotë është më i madhi e nuk mshehet e din se po është. E ku më të më i madhi pra? Ku më? Kur ti për të njëjtën vepër mshehet pi më të voglit. Me bu me të pa. Aja po të sheh po mshe. Ku është po më i madhi? Ku është Allahu Ekber namaz? Ku është Allahu Ekber në tubim? Ku është? Prandaj këta ju ke bërun shika. Kjo është vlerë e madhe, po me të lyp me laçet ku je, ku si je. Kjo është punë e madhe. Kjo është arritje e madhe, nuk bëhet fal. Hajde mbledhëm pim çaj se me laçet e kanë bën jetë marr sonte të na këtu apo. Ja kjo s'bëhet. Kjo bëhet me tasbih, kjo bëhet me tekbir. Apo, jo është Allahu Ekber më thon. Sikur se mbledhën ndonë këtu tekbir, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ja, sa kemi me të knume. Kjo është në vërdim praktik se Allah është më i madh. Pastaj çka bën hala? Yahmeduna. Sesli thot alhamdulillah, sot Allah më mëson këtë drejt. Alhamdulillah ty po dhe mua që më ka pa Allah xhallahu ala. Alhamdulillah. Mejlis përshkohet mejlisi me falënderim dhe lavdim te Allah xhallahu ala. Dhe e fundit yumejjidunak. O Zot, ata kanë një respekt posaçëm për ty apo. Ata e bënin nderim të veçantë për ty o Zot natnaje. Ata e kanë një madhrim të posaçëm, s'kena gjetë kërkën tokë që madhrohet sikur se këta të madhrojnë ty që në qiell. S'ka kështu. Ku të shkojsh në përneja? Kush do i madh që përmendëm nuk madhrohet si këta që po të madhrojnë ty o Zot apo. Kjo është temgjit. Kërkojmë që të ndikon emri Allahut El Mejid në ndajat tona, që Allahu të jetë El Mejid në përndajat tona, të fitojmë këtë apo. E Allahu thot me lajkeve ti, mas këti raportit me lajkeve, nga se raportues më të denjë me lajket Allah xhallahu ala. Këtu as korruptohen, as mashtrohen, as habiten, apo raportojnë tamam ç'është duhet tek Allah xhallahu ala. Andaj për çdo ndaj tonën me lajket raportojnë tek Allah xhallahu ala. Dhe Allah çfarë thot? Allah thot kayfa law ra'uni. Tërkët madhrim po e bojnë, tërkët përmendje po e bojnë, tërkët falërim po e bojnë, s'm kanë pa kurr. E si do të bënin ata me pa mu tamam? Ne nuk e kena pa Allah xhallahu ala, vallahi veç nga përshkrimet e tij në Kur'an e madhnojmë Allah xhallahu ala. Po me pa realisht madhnin e tij ç'është është. Si do të ishte madhrimi jo ndaj tij? Ai me këta sy veç me pas mundum apo. Që gjithçka me këta sy mund të pa në këtë dunjë. Nëse nuk mush Allahun me pa me këta sy apo. E ku është çfarë zemre duhet për madhnu Allahun xhallahu ala pra? Me bu me pa tamam sikur se duhet. Thot kayfa law ra'uni. Thot pejgamberi sa përgjigjen me lajket Allahu xhallahu ala duke thënë law ra'auka kanu ashadda laka ibada wa ashadda laka tamjidan. O Zot, me të pa dyshim se shumë më tepër kishin me të adhuru. Shumë më tepër kishin me të adhuru. Dhe shumë më tepër kishin me bëu tamjid. Emri Allahut El Mejid. Kishin me të njoftë o Zot shumë më mirë. Kishin me të madhnua Allah shumë më tepër me të pa. Wa kanu laka akthara tasbihan. Edhe pa dyshim se shumë më tepër kishin me të bëu tasbih ty ato. Derisa Allahu xhallahu ala thot me lajkeve, sa ato me lajket vazhdojnë kishin me të bëu kështu më shumë, e më shumë kështu, derisa Allahu xhallahu ala u ndërprin. Thot Allahu xhallahu ala
fa ushhidukum anni qad ghafartu lahum. Andaj për shkak të këtij madhërimi, për shkak të këtij ndikimi të emrit të Allahut El-Majid në ndajën e tona, për shkak të kësaj natyre të tubimit, këtyre me lajkeve, që sa dëshmitari ki, sa me lajke, pejnë tokë, me gjlis derin qilë, në pikën atinat që Allah edhin ku është aja, apo ketë ato me lajke, Allahu edhin sa ka ato me lajke, të gjithave Allahu i thot, ju jeni dëshmitar të mi, se unë u kam falë gjinohat. Gafartullah. Që Allah Gjellahu që sot Allah Gjellahu me t'i bën këto me lajke dëshmitare për neve, që Zotin e ka falë mëkatet tona.